të tjera shqetësime që ngrihen në lidhje me mënyrën se si është menaxhuar nga qeveria shqiptare, nga autoritetet shëndetësore, kjo pandemi që ka prekur edhe Shqipërinë tashmë prej një muaji. Do të jem në lidhje të drejtë për drejtë me ish-deputetin e Partisë Demokratike, Grida Duma, të cilën e falenderoj që është me ne në këtë moment. Mirëmbrëma, zonja Duma. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Shqipëria në karantinë, masat e marra në këndvështrimin tuaj si politikane, por edhe si një qytetare angazhuar e këtij vendi. Si u duken, janë marrë masat e duhura? Është lavdrueshme e gjithë sjellja e shqiptarëve sa i përket karantinës dhe izolimit. U mor vendimi në X moment dhe menjëherë shqiptarët reaguan si një popull plotësisht i qytetëruar. Pa diskutim, është thënë, nuk kam asnjë mos dakordësi të them që izolimi plot duhej dhe është një masë e cila ka funksionuar. Nëse do të vijohet më tej për të parë se për cilën arsye, fatmir, Shqipëria është duke përjetuar dhe duke përballuar pandeminë, përveç se prej izolimit, në një përmasë e cila nuk është tragjike si vendet fqinje, sepse kjo ka ardhur për shkak të, themi, ndoshta të X vaksinave që ka pasur popullata shqiptare, apo një lloj imuniteti caktuar dhe jo vetëm izolimit, kjo është një gjë që ne do shikojmë më vonë. Por ajo çfarë në këtë moment është e qartë, është që izolimi është masë e parë dhe e domosdoshme, dhe pas kësaj, pa dyshim që ne nuk mund të ndalemi këtu, sepse kemi dy paralele. Paralela e parë është shëndeti, paralela e dytë është mirëqenia që nuk vjen vetëm nga shëndeti, por vjen sigurisht nga ekonomia e shqiptarëve. Dhe e kam thënë, do të riftheksoj, ekonomia nuk duhet kaloj në reanimacion. Sepse është ekonomi e varfër, njerëzit në mbi 50% mundet që të kaloj në një kolaps që nuk është vetëm i shëndetit, por është një kolaps që është dhe mendor, është edhe ekonomik dhe i varfërisë. Në këto kushte, ajo që Partia Demokratike dhe ne kemi thënë, është që hapi i dytë pas karantinimit absolut duhet jetë testimet masive. Dhe testimet masive na japin ne mundësi që të shkojmë drejt gradualitetit të hapjes. Nuk do të mund të jemi të sigurt, madje unë do të ngreve një shqetësim tjetër duke e parë nga pikpamja e thelluar e sociologës. Çfarë do të thotë kjo? Shikoni, problemet me pandemi të tilla janë problemet të cilat kërkojnë një ndërgjegjësim të lartë sjelljes qytetare. Në qoftë se kalon java e parë dhe java e dytë, java e tretë ka një rrezik të madh për ne si studius dhe si njohës shoqërisë. Nëse nuk ndodh tragjedia, që është fat i mirë, ne rrezikohemi nga një fat tjetër probabilitar i keq, që njerëzit të mendojnë që asgjë e jashtëzakonshme s'po ndodh dhe virusi tashmë është bërë ose janë bërë prej tij imunitar. Në këto kushte, gjithmonë armiku i padukshëm është armiku më i rrezikshëm për një popullat, sepse normalizohet dhe relativizohet rreziku i tij. Që do të thotë, nëse ne do të shkojmë drejt hapjes graduale, sepse ekonomia nuk po mban më, sepse masat ekonomike nuk janë të mjaftueshme për të përballuar mbylljen dhe po e përmbledh kështu këtë histori, atëherë ne do të rrezikojmë që pandemia të rinisë dhe me hapa shumë të mëdhej, fatkeqësisht, sepse aktualisht relativizimi i saj është i rrezikshëm. Unë e kuptoj qartazi që ka një rrezik tjetër, që njerëzit pas javës 4 apo 5, Ilva, duke qënë se është ekonomi me informalitet lartë, duhet keni parasysh mira dhe mira njerëz të cilët punojnë plotësisht në informalitet. Ju përmend këtu njerëz të nderuar, nuk do të thotë që janë njerëz që punojnë në zezë dhe duhet konceptuar si thjeshtësisht si shkelës ligji. Pavarësisht se unë s'do hyke kjo. Po mund të ketë dhe pensionistë që punojnë në profesionet lira të cilët aktualisht pa diskutim nuk mbahen dot me pensionet e tyre. Ne e dim sa janë pensionet në Shqipëri. Por mund të ketë plot të tjerë që punojnë në një dritare të vogël ashtu, dikush riparon diçka, dikush riparon diçka tjetër dhe s'duhet përmend dhjetra qindra që janë profesionet e vogla të njerëzve që shërbejnë përditshëm që nuk janë në listat e tatimave. Dhe kjo është gati 40 edhe më shumë e pjesës së krahut punës e cila nuk përfiton fare nga masat. Dhe nuk ka shanse të përfitojnë këto kushte. Do ndalen pak tek masat, ne kishim ministrin Ahmetaj dhe ai foli në fakt për një deficit ndoshta 50 miliard nga parashikimi që mund bëjmë nga ky moment që do t'i mungoj buxhetit shtetit. Me masat që janë marr aktualisht, zonja Duma, si ju duket përballimi i mundshëm i kësaj krize nga sipërmarrësit, por mbi të gjitha edhe nga individët, nga qytetarët? Nuk
është shumë larë kërkesës. Pa diskutim që paketa e paru pasi paketa ndihmës ekonomike, unë i kam bërë një analizë të thjeshtë. U tha momentin e parë do të ndihmohen 70.000 familje të cilat janë me ndihmë ekonomike, që është pjesa më e varfër e shoqërisë. Ju e duhet kuptoni që pa, mesatarisht këto familje normalisht marrin 46.000 lekë të dhjetra në muaj dhe me paketën presupozohet se do të shkonin deri tek 90.000 lekë të dhjetra në muaj si familje. Realiteti shqiptar është një dhe i vetëm. Nuk jeton dot, as mbi jeton dot as kush, as me 46.000, as me 90.000. Këta njerëz kanë gjetur mjete të tjera për të arritur të kompensojnë atë që nuk e marrin nga ndihma ekonomike që ju thash që është puna e zezë. Sigurisht kjo pjesë dhe kjo stres krejtësisht e varfër e shoqërisë, nuk ka asnjë zgjidhje tjetër përveç se të dalë nga shtëpia për të kompensuar atë që nuk e merr dot nëpërmjet ndihmës ekonomike. Që është një ran. Pra me 90.000 lekë të dhjetrat mbash një familje me 4 anëtar është krejtësisht e pamundshme. Në optikën time dhe në atë që kemi thënë, është e domosdoshme që këta individ të siguroheshin nëpërmjet qoftë edhe mencave sociale apo ndihmave tjera të natyrës ushqimore, sepse është e pamundur që kjo faturë masës ekonomike të ndihmonte. E lëm më njanë pjesën e parë të ndihmës ekonomike. Shkojmë tek pagesa që është për punëtorët. Sigurisht u trajtuan paketën e parë vetëm logjika e biznesit vogël, atyre që ishin me xhiro deri 14 milionë. Dhe familjet me përkraje sociale, që kishin nevojë për ndihmën sociale. Ato që ju thash unë, pra kjo 70.000, që në fakt 70.000 thot kryeministri, unë dëgjoj ministren e ekonomisë që thot 60.750, që për mua është një fall shumë i madh, që njëri thot 70.000 dhe tjetri luan me 10.000, për mua është një fall shumë i madh. Po lëmë më njanë këto dhe duhet parë kush janë listat eksakte dhe transparente, të kuptojmë nëse janë të paaftë të din numrat apo janë paaftë realisht ta çojnë ndihmën atij ku ka nevojë. Kjo është pjesa e dytë e diskutimit. Pjesa e parë e diskutimit është ajo që ju thash që me 90.000 lekë vjetra nuk përballohet një familje të rrie mbyllur. Njëra gjë. U tha çështja e punonjësve që janë në biznesin e vogël. Ende sot nuk kanë nisur realisht list pagesat që të shikohet në çfarë mase janë duke u dhënë kjo paga minimale apo mbi paga minimale. Pra, efektet e paketës parë nuk po ndjehen kërkundi. Paketa e dytë që i adresoj bizneseve jo të vogla, për mua ishte një paketë shumë e dyshimt dhe shumë problematike. Më shqetësoj ekstremisht, që në krejtësisht në kundërshti, ja do t'ju e shpjegoj, krejtësisht në kundërshti, me ato që ishte bërë publike nga kryeministri dhe nga entitetet e qeverisë, që kërkohej nga bizneset të mos pushonin njerëz nga puna në kohë krize, të ndishnin procedurat e kodit punës në kohë krize. Pra që do të thotë, alajmëron shpunojnësin 2 muaj apo 3 muaj për para, se sa ta pushosh nga puna, në një mënyrë krejtësisht pa kuptim, qarkulloi kjo marveshja e dakordsuar mes punojnësve, punëmarrësit dhe punëdhënësit, ku tashmë u pa që disa biznese të mëdha dhe më të mëdhat, ata që janë në fakt nominuar si miq të qeverisë, ata me këtë marveshje mund të pezullojnë punëtorët nga puna dhe pikërisht ata që pezulluan janë ata që do të përfitojnë atë 40.000 lekëshin e parave të reja në muaj. Shumë e dyshim, shumë problematike. Pse? Sepse pjesa tjetër e biznesit, e cila ndoqi kodin e punës, e cila u përpoq të ishte solidare me këtë situatë, doli jashtë paketës apo masës së dytë të ndihmës me pagën e luftës, siç u quajt. Dhe kjo për mua është shumë e dyshimt. Unë kam thënë me një gjysëm retorike. Ka një problem të madh kur paketat nisin me hapa kohor të ndarë. Pse? Se ekonomia ka tre element. Ka kapitalin, ka likuiditetet, po e përmbledh kështu, por ka kohën. Koha është elementi më decisiv për të hyrë dhe për të dalë nga tregu. Në qoftë se në kohë ti ndihmon një palë, por penalizon një palë tjetër, nuk i ke ndihmuar dhe penalizuar vetëm me para. I ke ndihmuar apo penalizuar në kohë. Dhe në qoftë se në kohë ti penalizon një palë, do të thotë që je duke i marrë atyre tregun se ku po veprojnë. Pra për mua kishte gjatë gjithë kohës një dyshim për të parë se përse disa biznese merrnin disa masa të cilat pastaj reflektoheshin tek masat e tjerë. Pra që ta kuptojnë më qartë, po aludoni që është bërë në mënyrë të qëllimt kjo gjë nga qeveria? Pa dyshim, në logjikën time për mua është bërë në mënyrë qëllimt, pa asnjë dyshim. Do me thënë, është e papranueshme që ata që sakrifikojnë për t'i mbajtur punonjësit, të jenë ata që sakrifikojnë. Pra ata që sakrifikojnë duhet jenë ata që motivohen, dhe ata që nuk sakrifikojnë do të thotë që kanë mundësi që t'i mbajnë ata punëtorë, apo jo.
Pra pavarësisht të gjithave, duhet të trajtohen të gjithë, në qoftë se është e mundur, dhe ke nisur masa ekonomike, duhet i trajtosh të gjithë në raport me tregun, në raport me konkurencën, në raport me të drejtën e biznesit, ti trajtosh në të njëjtën mënyrë, por ndryshe je duke interferuar në tregjet dhe në mundësitë e tyre në një mënyrë që mund të dëmtojë disa dhe eksaktësisht të avantazhojë disa të tjerë, të cilët duket sikur janë eksaktësisht miqtë të qeverisë. Kjo është ai përket. Po. Për mua shqetësimi pabarazisë që krijon kjo formulë që u dha nga paketa e dytë. Padyshim. Keni shqetësim tjetër në gjykimin e analizën tuaj të paketës së dytë të ofruar? Tani absolutisht shqetësimi i adresuar nga biznesi i asaj që quhet fondi garancisë apo garancia sovrane duket sikur është adresuar në paketën e dytë, por gjithsesi problemi që kanë bizneset është i tillë që thuhet ne nuk kreditohemi dot për paga, ne duhet kreditohemi vetëm për likuiditete. Në këto kushte, kjo ajo dhënia në mënyrë evazive që në paketën e dytë kjo do të jetë një fond garancie dhe për paga dhe për likuiditete, lë hapësirë që të aplikohet ajo që kemi thënë që djalli fshihet në detaje, sepse keni parasysh që pas kësaj, mbasi fondi garancisë është aty, i mbetet bankës në nivelit të dytë mundësia dhe dëshira apo le të themi probabiliteti nëse do t'ja jap apo do t'ja jap të kredi këtyre bizneseve. Dhe në këtë kuptim nuk duhet ketë asnjë lloj evaziviteti nga qeveridhënësi i masës garancisë se për çfarë do përdoret ky lloj kolaterali. Sigurisht, një gjë është për t'u thënë. Janë masa ekonomike shumë vogla. 40.000 lek në muaj. Për diçka që është thënë, është ndihmë, po nuk kuptohet se është ndihmë sociale, se është pagë, se është shpërblim, se është kompensim, pra mënyra se si është dhënë 40.000 lekë në muaj, nuk adreson problemet e biznesit. Dhe po të mendoni që jepet për muajt mars, prill, edhe ndoshta pjesën e majit, sepse është thënë që është një dhe e vetme, është diçka totalisht minimale. Totalisht minimale. Pra, u rikthejmë sërish tek paga dhe tek mbështetja për bizneset. Duhet zbatuar ndoshta kodi i punës dhe mos bëhej kjo diferencim? Sigurisht, po të ata që janë hequr nga tatimet? Po të zbatoj kodi i punës, do duhej një periudhë 2 apo 3 mujore që të mund të aktivizoj paketa. Por ajo që unë kam dëgjuar nga përfaqësuesit e biznesit, ata thonë bëni një ndërhyrje në kodin e punës në periudha të tilla të jashtëzakonshme, se është, sidomos kur qeveria ka shpallur gjendjen e fatkeqësisë natyrore, ka të gjithë pushtetin e mundshëm për të bërë ndryshime në disa elemente të tillë, të cilët e lehtësojnë që të gjithë të maten me një kut. Sepse mendoni, për një çast, sikur të imagjinojmë që një palë kanë ditur që nëse i pushojnë apo i pezullojnë punëtorët nga puna, janë pikërisht ata që do përfitojnë. Sepse sigurisht na vjen e çuditshme se pse po përfitojnë pikërisht ata që i pezulluan në mënyrë gati të heshtur me një marrëveshje palësh, e cila në fakt çfarë bëri dëmtoi gjithë ata tjerët që ndoqën kodën e punës. Çfarë jemi duke bërë në këtë vend? Jemi duke avantazhuar gjithmonë ata që nuk janë absolutisht brenda rregullave të lojës? E vetmja gjë që neve na ka penalizuar historikisht është që ne prodhojmë rregulla loje pa rregulla. Një rregull ka në Shqipëri që s'ka rregull. Pra, për këtë histori kur them ne, qeveria po prodhon rregulla pa rregull. Dhe për mua kjo është një arsye madhe për të dyshuar se pse u veprua kështu. Gjithsesi, shpejtësia e lëvizjes së likuiditetit është element shumë i rëndësishëm për ta rikthyer disi forcën konsumatore të ekonomisë në lëvizje, sepse ajo do ta penalizoj, do ta ndëshkoj shumë. Nga ana tjetër, padyshim, përfundojeni. Ju dëgjoj. Jo, mund ta përfundoni. Padyshim, unë do t'i kthehem domosdoshmërisht nevojës së testimeve masive. Vetëm kjo do të mund të rikthej ekonominë në një mini normalitet. Në qoftë se ne shkojmë afër dhe lokalizojmë vatrat e infeksionit, ne pasi kemi lokalizuar mund të hapim ekonominë në atë drejtim. Për ndryshe, ne nuk dua të jem as pak në klapa individi që ju thot juve lajmin e keq, për kundrazi dua të jem tut ju them lajmin e mirë, por duhet pa tjetër themi një të vërtetet nga e cila rezikohemi. Në qoftë se do vazhdojmë kështu dhe do të tentojmë hapjen në këto kushte, hapja në këto kushte është më rezikshme se sa ishte
mos marja e masave më një herë e karantinimit që kur Partia Demokratike dhe ne e thoni me forcë. Pra, sepse mund të kthehet në një bombë sociale në kuptimin e përhapjes së infeksionit. Pa tjetër, pa diskutim që mund të kthehet. Pa diskutim që mund të kthehet. Pra, po sugjeroni që hapja të shkojë paralelisht me shtimin e testimeve. Testimeve, pa tjetër, është e domosdoshme. Vetëm testimet mund të kthejnë ekonominë gradualisht në një lloj normaliteti. Po kush vend po e bën këtë testime masive? Sepse dhe aty ku po flitet më së shumti, Britaninë e Madhe, në Gjermani, janë kryeronë disa qytetet e izoluara, ose vetëm tek ekipi mjekësor, infermierët, ata që janë në vijnë e parë kundër koronavirusit. Qisësi, unë kam kontakt të përditshëm me mjekë në spitalet Gjermane, që janë një pjesë atyre mjekëve që ne e dim që ja kemi dhuruar tashmë tregut Gjermanë të shëndetësisë. Dhe ajo që unë kam qartë dhe nuk ka lidhje thjeshtësisht me atë që shkruhet në media, është që testimet, pavarësisht se si ne i themi në shifra, në raport me 100 për popullsi, janë së paku 4 fishi i Shqipërisë. Do me thënë, për numër, pra për 100 banor, për 100 qytetar, ata kryejnë 4 fishin e testimeve që kryejmë ne këtu. Nuk mendoj që duhet domosdoshmërisht të shkojmë tek logjika, a bëjmë ne dot 5 fishin, a bëjmë ne dot 4 fishin, apo bëjmë ne dot 6 fishin. Por ajo që është e sigurt është që këtyre ritmeve ne duhet i afrohemi domosdoshmërisht. Shikoni, ne jemi treg i vogël, jemi popullsi e vogël. Në rast se ne bëjmë 2 fishin apo 3 fishin e testimeve që po bëjmë, ne shpëtojmë shumë më tepër se ç'shpëton një vend me popullsi si Gjermania duke bërë 4 fishin. Sepse efekti në një treg ose në një popullat më të vogël është shumë herë më i madh kur testimet bëhen më shpejt. Efekti në një popullat madhe është me progresion krejt tjetër kur testimet bëhen qoftë edhe me shumë fishin tonë, kuptoni? Pra, tek ne, efektet në kohë të testimeve masive do të jenë gati të mrekullueshme për sa i përket kapjes së vatrave të infeksionit. Zonja Duma, përpara se të vazhdojmë me disa pyetje të tjera politike, do doja të shfrytëzoja pak faktin që jeni dhe sociologë dhe organizata botërore e shëndetësisë ka folur për një shqetësim të drejtpërdrejtë që do të jetë si pasojë e pandemisë COVID-19, që është depresioni dhe dhuna në familje. Po ndodh në vendet europiane, nuk dua ta imagjinoj çfarë ndodh në Shqipëri kur dhuna në familje, rastet kur janë vrarë nga burrat, gratë, ky vit ka nisur me shifra dramatike të këtij realiteti. Çfarë mendoni, çfarë po ndodh në Shqipëri dhe si mund të adresohet ky problem? Problemi më i madh me Shqipërinë gjithmonë ka qenë shifrat jo të fshehura vetëm apo të pa diagnostikuara sa janë realisht për shifrat e dhunës, por sigurisht edhe fakti që në Shqipëri shumë më tepër se sa në vende tjera, si vend Ballkana, si vend ekskomunist apo ekstotalitar, vetë familjet që e psojnë dhunën edhe individet që e psojnë dhunën nuk e tregojnë atë gjithmonë. Pra mendoni se sa e vështirë është tani që jemi dhe në kushtet të mbylljes të dim qartësisht se çfarë po ndodh. Kur njerëzit lëviznin lirshëm dhe kur mundet që informacionit kalonte nëpërmjet takimit edhe nëpërmjet qëndrimit social, përsëri ne kishim një situatë cilën nuk e diagnostikonim dot. Imagjinoni sot se sa e vështirë është të kuptojmë çfarë po ndodh në familjet shqiptare. Por nuk duhen shifrat për ta imagjinuar këtë se jemi profesionist për të kuptuar pa shifra her pas here, sepse disa ngjarje ndjekin logjikën. Pa dyshim që me rritjen e krizës ekonomike, me rritjen e pasigurisë më shumë se sa krizës ekonomike, pra kur rritet ankthi, dhuna është automatikisht e rritur me shumë fish. Nuk është vetëm çështja se varfrohen njerëzit. Është mbi të gjitha momenti kur ti nuk di se çfarë të pret tek e nesërmja. Pra unë shikoj që rreth 40% e shqiptarëve në përsajte të ndryshme kanë votuar që kanë humbur punën për shkak të Covidit. 40% të që kanë marrë pjesë në për këto, po themi në për këto pyetësorë, dhe në qoftë se është kjo e vërteta, atëherë jemi në një situatë në cilën papunësia, ankthi dhe pasiguria janë menjëherë lidhen me njëra tjetrën në mënyrë të drejtpërdrejtë. Ankthi dhe pasiguria rrit konfliktet brenda familjeve që s'kan të ardhura në përmasën që dhe po t'i kenë gjërat mirë, pa diskutim që vjen një situatë në cilën i përjetojnë shumë herë më keq. Mendoni tani ata që jetojnë me urdhër mbrojtje dhe që jetojnë në të njëjtën apartament dhe me presupozohet që do mbrohen kushte të tilla. Është e pamundur. Patjetër që dhuna duhet jetë rritur brenda familjeve dhe patjetër që nëpërmjet këtij ankthi dhe pasigurie ne do presim që fatkeqësisht të kemi një pamje më të zymt të ngjarjeve brenda konfliktit familjar, sepse pa diskutim që rritja e varfërisë sjell këtë gjithmonë. Dhe këtu kemi rritje e varfërie në këto kushte.
zonja Duma, të gjithë po flasin tashmë për një new normal, një normalitet të ri që na pret si shoqëri globale pas kësaj pandemie dhe efekteve që do t'i japë ajo. Çfarë do të ndodhë me shoqërinë shqiptare në këtë realitetin e ri që do të pasojë me distancën fizike, me masat për higjienën, me frikën se virusi mund të jetë sërish mes nesh, të paktën derisa të kemi sigurinë e një vaksine? Nëse më lejon, Ilva, do them vetëm dy fjali sa i përket si duhet përjetuar çështja e konfliktit, se nuk bie dakord fare që thjesht të theksojmë problemin dhe s'themi asgjë, sa do pak ndihmuese. Nëse ka diçka që mund t'i ndihmojë njerëzit në këto kushte, brenda karantinës, problemit ekonomik, pasigurisë e tjerë e tjerë, është vetëm një mekanizëm dhe që vetëm ka i shton dhe psikologët në tërë botën apo sociologët në tërë botën. Mirë kuptoni që kur hyri një konflikt apo konfliktoheni me tjetrin, edhe tjetri është në të njëjtat kushte. Pra, nëse deri dje, në një mënyrë apo një tjetër, ne mund të fajsonim personin që kemi përballë, dhe këtë e them për këdo që aktualisht mund të jetë në një situatë rëndë brendshme, sot duhet kuptuar që në kushte izolimi, edhe ata që e kanë jetën shumë herë më normale, ndodhen në të njëjtat kushte shpesh, sepse është vetë gjendja e cila e agravon të qëndruarin shumë gjatë brënda shpistë, shumë gjatë, pa qartësi, shumë gjatë me një loj angthi. Pra ndaj, për këdoj që puna të gjonë në këto momente dhe është një situatë konfliktuale, duhet të qetësohet me idenë që nuk po i ndodhë vetëm ati, i ndodhë ndoshta shumicës popullsisë. Kjo na letëson pak, sepse vuajtja më e madhe për individin dhe ajo që e bën njeriu më agresiv është kur mendon që po i ndodhë vetëm ati kjo, ose po i ndodhë vetëm dikujt pa drejtësisht. Kur ai e kupton që kjo është një gjendje që të gjithë në një mënyrë apo një tjetër janë duke e përballuar, jo pa dhimbje, jo pa vuajtje, lehtësohet pak secili individualisht dhe kupton që duhet qetësohet sepse nuk është faji i tij, nuk është faji atij që ka përballë ose asaj që ka përballë, por është në një farë mënyrë edhe përgjegjësia e gjithë gjendjes që po kalojmë. Dhe kjo e qetëson pak ujrat. Pra, mendoni që të gjithë jemi duke kaluar një lloj betaje, një lloj, le të themi, sfide e cila nuk është e vogël. Pa dyshim që për ata që kanë ankthin e madh ekonomik, duhet të mirë kuptojmë që të gjithë që do dalim nga kjo situatë dhe shumë çka në jetën tonë do të ketë ndryshuar dhe do të për këdo që do të hyjë në tregun e punës, mos të shqetësohet se pas krizave ekonomike, tendenca për të rritur dhe për të përfituar nga puna dhe nga njerëzit që duan punojnë është më e madhe për ekonominë. Pra kjo, nëse është ndopak lajm i mirë, duhet mirë kuptojmë që momenti i hapjes do jetë një moment edhe për të parë që mundet që të përfitojmë nga fakti që ekonomia do dojë të rizhvillohet me një hap shumë të shpejtë dhe tashmë nevoja për tregun e punës do jetë shumë herë më e madhe dhe njerëzit mund ta gjejnë veten në një punë ndërkohë që nuk e kishin gjetur më parë. Nëse është ndopak edhe një mundësi për ta rishpikur veten ndoshta, një mundësi e re për të gjetur diçka tjetër kreative tek vetja. Besoj që një pjesë e madhe e bizneseve Ilva do duhet që të rishpiken. Tretja e fundit dhe politike, se po më përfundon minutazhi. Është vlerësuar mënyra se si Partia Demokratike ka qenë bashkëpunuese, ka pasur tone me thirrje ndaj qytetarëve që zbatojnë masat e qeverisë, megjithatë në rastet kur ka menduar se ka abuzime, ka pasur dhe denoncime apo edhe kërkesë për të bërë më shumë në drejtim të masave. Mendoni që e ndihmon Partinë Demokratike qëndrimi që ka mbajtur deri tani? Partia Demokratike ka një mision, që në çdo moment e ekzistencës vetë të ndihmoj për gjendjen më të mirë të shqiptarëve. Unë jam shumë e kënaqur, madje në një farë përmasa edhe krenare, që është një parti që në momentet më kritike, që mund t'i shfrytëzonte për popularitet elektoral, nuk e ka bërë asnjë moment. Nuk e ka bërë këtë me çështjen e integrimit evropian, ka arritur ta ruaj hapësirën e nevojshme për të mos ta penguar udhëtimin e Shqipërisë drejt hapësirës evropiane, nuk e ka bërë këtë në asnjë moment që është dashur e mira e shqiptarëve përpara të mirës së saj si parti politike. Në këtë kuptim, vendimet e saj në këto momente për të propozuar dhe për të qenë më deciziv, edhe për të mos humbur her pas here në atë që është tymnaja e kryeministrit që kthehet në mënyrë të paprecedente, Unë nuk jam fare gabuar kur kam dëgjuar dhe që them që nuk ka ndodhur dhe s'do të ndodhë ndonjëherë që të ketë një kryeministër i cili në momentin që jepet një alternativë reagon me xhelozi. Nuk mund të reagosh ashtu.
sepse nuk ka asnjë gjë që e dëmton këtë vend më shumë se sa momenti në të cilën ti nuk pranon një ide të mirë. Unë mendoj që duhet jemi shumë të qartë dhe shumë objektiv që qëndrimi aktual është një nga qëndrimet më konstruktive që një parti politike mund kishte bërë ndonjëherë në situata të tilla që çështja kombëtare, çështja jetës njerëzve është mbi çështjen politike. Të falenderoj shumë Grida Duma që ishit në komunikim me Euronews Albania. Edhe unë jova.